Përshëndetje miq, mirë se vini përsëri në kanalin Mëso Anglisht Falas. Në mësimin e sotëm do të mësojmë një tjetër folje shumë të rëndësishme në gjuhën angleze, siç është folja paguaj ose në anglisht to pay, to pay. Pa humbur kohë, fillojmë me zgjedhimin e foljes. Fillojmë me veten e parë njëjës, pra unë paguaj. Në anglisht mund të thuash I pay. I pay. Për shembull, unë paguaj për ushqimin. I pay for the food. I pay for the food. I pay for the food. Unë paguaj faturën. I pay the bill. I pay the bill. I pay the bill. Dhe unë paguaj në dyqan. I pay at the shop. I pay at the shop. I pay at the shop. Më pas kemi veten e dytë, pra ti paguan. Në anglisht mund të thuash you pay. You pay. Për shembull, ti paguan çdo ditë. You pay every day. You pay every day. You pay every day. Ti paguan për biletën. You pay for the ticket. You pay for the ticket. You pay for the ticket. Dhe ti paguan për kafe. You pay for the coffee. You pay for the coffee. You pay for the coffee. Më pas shohim ai ajo paguan. Në anglisht mund të thuash he, she pays. He, she pays. Për shembull, ai ajo paguan për librin. He, she pays for the book. He, she pays for the book. He, she pays for the book. Ai ajo paguan në restorant. He, she pays at the restaurant. He, she pays at the restaurant. He, she pays at the restaurant. Dhe ai ajo paguan për autobusin. He, she pays for the bus. He, she pays for the bus. He, she pays for the bus. Më pas kemi ne paguajmë. Në anglisht mund të thuash we pay. We pay. Për shembull, ne paguajmë me para në dorë. We pay with Cash. We pay with cash. We pay with cash. Ne paguajmë për dhomën. We pay for the room. We pay for the room. We pay for the room. Dhe shembulli i tretë, ne paguajmë pasi hamë. We pay after eating. We pay after eating. We pay after eating. Më pas kemi ju paguani. Në anglisht mund të thuash you pay. You pay. Për shembull, ju paguani për këpucët. You pay for the shoes. You pay for the shoes. You pay for the shoes. Ju paguani për hotelin. You pay for the hotel. You pay for the hotel. You pay for the hotel. Dhe shembulli i tretë, ju paguani për të gjithë. You pay for everyone. You pay for everyone. You pay for everyone. Dhe pjesa e fundit, pra ata ato paguajnë, në anglisht mund të thuash they pay. They pay. Për shembull, ata ose ato paguajnë për pijet. They pay for the drinks. They pay for the drinks. They pay for the drinks. Ata ose ato paguajnë çdo javë. They pay every week. They pay every week. They pay every week. Dhe shembulli i fundit, ata ose ato paguajnë për lulet. They pay for the flowers. They pay for the flowers. They pay for the flowers. Dhe si përfundim, dhe si përfundim, para se të mbyllim mësimin e sotëm, do të shohim përsëri nga fillimi zgjedhimin e plotë të foljes. Unë paguaj edhe një herë, mund të thuash I pay. I pay. Ti paguan, you pay. You pay. Ai ajo paguan, he she pays. He she pays. Ne paguajmë, we pay. We pay. Ju paguani, you pay. You pay. Dhe ata ose ato paguajnë, they pay. They pay. Kjo ishte folja paguaj në gjuhën angleze. Shpresoj që mësimi të ketë qenë i vlefshëm. Faleminderit që ishit këtu dhe shihemi në videon e radhës. Goodbye.